Po, ka nisur, aty ishim përpara, tek shtëpia e moshuarve në Tiranë, dhe të moshuar që janë në kujdesin shtetëror në shtëpitë të moshuarve plus stafi i cili ka bërë një punë heroike, sepse për dijenin tuaj, shtëpitë e moshuarve kanë qenë pikat e tragjedive më kolektive, po themi, në disa vendet e Europës si rezultat i hyrjes së virusit dhe ka pasur raste tragjike ku janë shuar të gjithë të moshuarit. Ndërkohë që këtu stafi është mbyllur bashkë me ta që është ditën e parë, pra kanë jetuar brenda dhe duke bërë të sakrificë kanë shpëtuar jetët e këtyre të moshuarve dhe s'kemi pas asnjë humbje jete si rezultat i bllokimit total dhe i karantinimit total. Kështu që për këtë rreth 1000 persona vaksinimi do të përfundojë këtë javë. Ndërkohë që po shtrihet në të gjithë rrjetin e bluzave të bardha, këtu janë sot prezent mjek, infermier nga Durrësi, nga Mati, nga Bulqiza, dhe ndërkohë nesër mos gabohem ne do të jemi në Vlorë. Do vazhdojmë dhe në zonën poshtë. Do të vazhdojmë njëkohësisht këtu me një numër tjetër të moshuarish që janë personalitete cilat duhet i mbajmë me gjithçka mundemi sa më mirë dhe jo thjesht të kujtohemi kur pastaj ndahen nga jeta dhe mbajmë fjalime. Dhe presim nga dita në ditë kemi një konfirmim të rëndësishëm për të finalizuar marrëveshjen për 360.000 doza të vaksinës AstraZeneca një orën parë. Mbrëm kemi pasur një tjetër kontakt me një tjetër shtet mik në kuadrin e kontakteve që kemi stabilizuar me disa shtete dhe përsëri dhe aty kemi shumë shpresë realiste që do të kemi një sasi tjetër dhe mbetemi shumë të bindur që skenari A, ai i vaksinimit të gjithë popullatës, natyrisht atyre që duan të vaksinohen, sepse nuk është me detyrim të realizohet, që do thotë brenda 14 muajsh ne të kemi kryer gjithë vaksinimin. Zotëri më, është parë faktikisht që sa herë që vinë vaksina aty i prisni kutitë atyre në aeroport. A do vazhdoni këtë tradit? Kur erdhën vaksina në fillim dhe nuk i prita unë dhe si priti njëri në aeroport, juve hapët syrin shumë fort, se këshu dhe quheni, dhe pretenduat kundrëtën, që pse vinë qeftas, pse nuk i shofim, në vëndet tjera dalin vetë kryeministrat, këta po sjellin vaksina falco, po sjellin ujë fiziologjik, po bëjnë propagandë, kur shkojmë është e kundërta. Pse shkojmë, që është kjo propagandë, kështu që duke qënë se njerëzimi dhe veçanërisht kombi ynë në shekuj nuk e zgjidhi dot kur dilemën çfarë ujit i japësh gomarit, unë kam vendosur që të bëj atë që mendoj që është e drejtë dhe pastaj sipas rastit e vlerëson gomari, a duhet i ngrot apo duhet i ftohtë. Gomari në këtë rast? Gomari jam unë gjithmonë, kuptohet se unë mbaj garkesën, marrë dhe të sharët, por kam një të mirë që jam gomarë që e qoj në destinacion garkesën gjithmonë, pavarësisht se ata që Faikonica i quan dembelet aktiv të Shqipërisë nuk më lënë rahat asnjë moment, megjithatë jam mësuar dhe me ta dhe më bëjnë më të lehtë rrugën se më japin më shumë energji dhe më japin më shumë vendosmëri. Edhe një pyetje për ministrën.
Faktikisht u tha që spitalet rajonale do I vinin në ndim pandemis, por nga çfarë kam komunikuar me mjekët kanë thënë që rastet e rënda nuk mbahen në spitale rajonale, por duhet të dërgohen në kryeqytet. Ndërkohë kryeqyteti sipas informacioneve ka ezauruar kapacitetet. Atëherë duhet të kuptojmë që kryeqyteti nuk I ka ezauruar në katër spitale rajonale, në katër spitale COVID kapacitetet, përkundrazi, ka gjithmonë vende të lira. Dhe prandaj hapen spitalet rajonale në mënyrë që të krijojnë disponibilitetin e nevojshëm të shtretërve për rastet që, sipas protokollit që ne kemi përcaktuar, për spitalet rajonale dhe algoritmit për rastet të cilat duhet vinë në Tiranë, pra që janë rastet të rënda dhe që duhen trajtuar me ekspertizën që tashmë kanë fituar katër spitalet COVID në Tiranë, të kenë mundësi të trajtohen. Pra çdo gjë është organizuar sipas një protokolli specifik. Me algoritme dhe skema specifike, mjekët e spitaleve rajonale I disponojnë këto protokolle dhe në bazë të rëndesës së rastit, specificitetit që ai ka, dërgohen sipas një transporti me kusht optimal nga urgjenca kombëtare në strukturat tona të spitaleve COVID. Spitalet COVID aktualisht kanë disponibilitet, qoftë në ato janë 550 shtretër në dispozicion në 4 spitalet e kryeqytetit. Kemi vendosur dhe shtretër ekstra pra në ato dhoma të cilat kanë patur dhe kanë pra e kemi përgatitur me strukturat e linjave të gazrave mjekësor dhe ato shkojnë në 600 shtretër sot, ndërkohë që në spitalet, dy spitalet rajonale që janë hapur aktualisht, është spitali I Durrësit dhe spitali I Shkodrës janë 60 shtretër dhe 80 shtretër përkatësisht pra në dy spitalet. Ndërkohë që të gjitha spitalet rajonale janë duke ofruar shërbim për rastet post-Covid që kanë nevojë për asistencë që ka nevojë pra për një asistencë post dhe për asistencë respiratore kryesisht dhe gjithashtu edhe për rastet që janë të dyshuara apo ato të cilat janë duke u pritur pra analizat dhe që më pas vlerësohet nëse duhet shkojnë në spitalet COVID apo duhet të qëndrojnë në spitalet rajonale për arsye të diagnozës mjekësore. Ministra, si është situata tani në këto dy spitale në Shkodër, në Durrës dhe në Shkodër? Sa të shtruar ka momentalisht? Aktualisht në të dy spitalet në Shkodër edhe në Vlorë ka rreth 20 të shtruar. Duke përfshirë këtu, pa përfshirë këtu ata të cilët trajtohen për post-Covid dhe ata të cilët janë raste të dyshuar, sepse duhet të kuptoni që shtrimet në spitale janë dinamike, pra nuk ka një numër fiks, sepse është dinamika e rasteve, disa transportohen në Tiranë, disa konfirmohet diagnoza dhe shkojnë në pavionet të tjera, por duhet të jeni të qetë dhe të sigurt që ne kemi dhe disponojmë të gjitha kapacitetet spitalore për të pritur të gjithë rastet që kërkojnë kujdes spitalor në spitalet tona. Edhe një tjetër dështoja unë, kjo shpreha fola me mjek. Natyrisht këtu ka liri fjale dhe ka gjithë kusht të drejtën të flasë. Dhe natyrisht në morin e fjale që thuen ka dhe shumë broshkullat. Që t'jemi të qartë. Ashtu si kundër, ajo që pëndodhë është insistimi për të skandalizuar publikun me dëshmitar që dalin të gardet e spitaleve, si që ishte një zonjë për shumbull që pretendon dhe që as robat e të vdekurit nuk poja jepnin se ja kishin vjedhur, dërko që rasti ishte shumë I thjeshtë, rasti ishte shumë I thjesht. Çfarë the? Ishte gjallë. Po për çfarë po merrte rrobat nëse kishte gjallë? Po I kishte transferuar në një spital. Po flasim për dy raste të ndryshme Xhan. Po flasim për dy raste të ndryshme se jo, unë nuk e kisha për të frestin, e kisha për atë që ishte pak më I ndënjur. Dhe faktikisht e vërteta e thjesht jo, mos më ndërprit. Jo. Faleminderit. E vërteta e thjesht ishte se në zonja nuk kishte kartën identitetit me vete. Dhe mori kartën identitetit dhe mori rrobat. Po ndërkohë, njerëzve ju dha një informacion gjysmak, siç ju dha një informacion gjysmak për ato dy zonjat e tjera që qanin baban tek gardhi I spitalit. Ndërkohë që pjesa tjetër e informacionit, cilat I ngushëlloi për humbin e babait, por pjesa tjetër e informacionit ku që QSUT-ja dha saksisht se çfarë dhe si kishte ndodhur dhe që nuk kishte asnjë të vërtet në atë deklarat dhimbje, por njëkohësisht edhe partie, nuk dha njëri. Kështu që lutem shumë, është
sensibilitet shumë i lartë i njerëzve, kanë ndjeshmëri shumë me të drejtë. Natyrisht që rastet e abuzuesve dhe të batakçimve, si rasti që u demaskua dhe që vuri prapa hekurave katër bluzat bardha që mos qofshin fare, dhe siç mund të ketë raste të tjera, as nuk mjaftojnë dhe jo më të teprojnë për të njollosur gjithë ata njerëz, gjithë atë personel që ka qysh një vit sot që bën një punë heroike dhe që nuk e meriton të gozhdohet nga balta edhe nga lloj-lloj dezinformacionesh. Prandaj, me shumë respekt për të gjithë njerëzit cilët kanë dhimbje, përsëris dhe njërë tjetër, mos i ndodh kujt dhe i ngushëlloj të gjithë, i mirëkuptoj shumë më tepër ata që nga dhimbja çdo fatkeqësi ja faturojnë mjekëve, se sa juve që pastaj me dhimbjen e tyre bëni propagandë në funksion të njërit, të tjetrit apo të vetvetes, për të krijuar audiencë edhe për të marr like. Kështu që të jemi të qartë në të pikë. Të jemi shumë qartë në të pikë. Ne nuk kemi të drejtën të pretendojmë se punët janë perfekte. Punë perfekte nuk ka. Çdo punë ka defekte, se përndryshe s'do ishte punë dhe ne nuk do ishim njerëz dhe si njerëz nuk do ishim, nëse nuk jemi njerëz, do ishim pa gabushëm, ose njerëz jemi të gabushëm. Ama, i lutem shumë me sa më shumë vedije që në këtë kohë dhe në këtë situatë njerëzit kanë nevojë për të vërtetën, më shumë se për çdo gjë tjetër, për informacionin pluralist, më shumë se për çdo gjë tjetër, dhe për të dëgjuar të dyja palët më shumë se për çdo gjë tjetër. Jo çdo kush që del përpara ke gardhi spitalit dhe vjen ke mikrofoni, vetëm dhe pastaj e vërteta mbetet jetim. Dakor? Për rastin që i referohesha ishte mjek infeksionist,